ka nisur në këtë mënyrë aksioni për lirimin e hapësirave publike në kuadër të projektit për rikonceptimin e qendrës së qytetit të Fierit dhe rehabilitimin e lumit Gjanica. Aksioni i parë që ka nisur që në orët e para të mëngjesit përfshin shembjen e 24 objekteve, 17 prej të cilave kanë depozituar dokumentacionin për dëmshpërblim. Poseduesit e objekteve u njoftuan ditë më parë për të nisur çmontimin e të gjitha materialeve brenda bizneseve të tyre dhe banesave. Faza e parë e këtij projekti do të nisë me lirimin e hapësirave për zbatimin e projektit të qendrës së Fierit, nga ku për shembjen e ndërtesave shumëkatshe do të përdoret eksploziv. Faza e dytë e projektit konsiston në sistemimin dhe rehabilitimin e shtratit të lumit Gjanica, pasi pjesa më e madhe e ndërtimeve janë bërë në brendësitë të shtratit të lumit. Në fazën e tretë është parashikuar krijimi i një parku të madh të gjelbëruar përgjatë gjithë shtratit të lumit Gjanica. Këshilli i ministrave ka miratuar së fundmi fondin financiar prej 4 miliard lekësh për të kompensuar të gjitha objektet pranë lumit Gjanica. Projekti për rikonceptimin e qendrës së Fierit përfshin në total shembjen e 40 objekteve, 28 prej të cilave në bazë të dokumentacionit të paraqitur do të kompensohen financiarisht.